bashkohorja dhe e përjetshmja. Të dashur miq të Radios Ngjallja, ja ku jemi sërish në emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja. Në emisionin e sotëm, të dashur dëgjues, do të flasim për ato që quhen gabime të vogla. Do përqendrohemi tek të voglat vese, për shembull tek fajet e vogla, tek rënit e vogla, tek mëkatet e vogla, nëse do të mund të quaja kështu. Sigurisht duke i parë të gjitha këto të vogla, si ai pluri që fillimisht nuk na bën shumë përshtypje, por që me kalimin e kohës ky plur bëhet shtres, si ajo korja që zë vend dhe që më pas është vështirë të zbutet apo dhe të hiqet. Diçka e tillë ndodh ndoshta edhe në jetën tonë. Sa herë një pakujdesi e vogël, një gabim i vogël, një defekt i vogël, siç e quajmë edhe një dobësi karakteri, sillin rënje dhe dëme të ndryshme. Shpesh dëgjojmë të flasin për vese të vogla ose për shkelje të vogla të ligjit moral, sikur flitet për diçka të vogël të pa denjë për të kujdesur. Ndoshta i përkasim edhe në kësaj kategorie. Mundet që deri sot tu jemi shmangur rënjeve të mëdha, të kemi kapërcyer pengesat e mëdha në fushën shpirtërore. Por kjo nuk do të thotë se do të ndalojmë këtu. Të tjerat që me gjykimin ton i quajtëm të vogla, përbëjnë në fakt, nga ana tjetër, një rrezik tinzar për shëndetin ton shpirtëror. Ndoshta edhe për tyr në këtë temën e këtij emisioni mund të përmendim për të ilustruar atë çka duam të transmetojmë, edhe të përmendim pra shembuj nga jeta jonë e përditshme, shembuj të cilët na bindin për rreziqet që shkaktohen pikërisht nga këto të ashtu quajtura gabime ose pakujdesi të vogla. Për shumë, më kujtohet këtu një rast, një dokumentar në kanalin prestigjioz National Geographic, ku fliteshe për aksidente që shkaktoheshin nga mjete aerore, pra nga avion. Dhe më kujtohet një rast se si një avion i cili kishe kaluar në një riparim rutinë, në një servis, në një kontrol, nga ana e teknikve apo inxhinierve, kishin harruar që të, si thuash, të shtrëngonin një vit. Kjo ishte një vit e cila i përkiste bishtit të avionit, i cili mbante ekuilibrin e avionit, por që me njerë mbas fluturimit të parë, ky avion fatkesisht me këtë vit të liruar, ngjarja mori një përmas të jashtëzakonshme, tragjike dhe pati madje edhe viktima. E gjitha kjo pikërisht nga një vit, ose më sakt nga një shtrëngim vide që mungonte. Ose edhe kemi raste të tjera që shkaktojnë aksident automobilistike, pikërisht sepse nuk bëjmë një kontroll të plotë të ato mjetit para se të nisemi për udhtim. Ndoshta një pajisje i mungon apo është për të zvendësuar dhe më pas fatkesisht aksidentet kalojnë madje edhe në katastrofa të mëdha që madje kushtojnë dhe jetën e drejtuesit të ato mjeti apo dhe pasagjerëve në makinë. Diku tjetër, një ngjarje ka të bëjë me një gabim të vogël në llogaritje dhe në numërim. Një pakujdesi e vogël në rezistencën e materialeve që u përdorën për ndërtimin e një ure të madhe, provokoi një katastrofë të vërtetë. Ura e re, për të cilën u bën kaq shumë studime, kaq shumë lodhje, kaq shumë shpenzime, kishte shkuar dëm. Menjëherë u tërhoq disa centimetra, sapo në të filluan të qarkullonin pak atomjete dhe nuk pati viktima, por kjo vepër e madhe i zhyti inxhinierët në fatkesi. Ishte një shkatrim i përgjithshëm profesional dhe ekonomik, sigurisht edhe një rrezik për jetën e udhëtarëve që do të kalonin në këtë orë. I njëti gabim në prologaritë ndoshta ka ndodhur edhe në fushën e ndërtimeve. Pallatet të tëra rrëzohen si prej letre për shkak të gabimeve të ngjashme që neve po i quajmë të vogla, por po shikojmë që nga përmasat nuk janë të vogla. Ose një tjetër ngjarje, nëse do t'i referohemi të kalojmë pas në histori dhe të shkojmë në luftën e parë botërore, kur një oficer entuziast
trim i guximtar i togës së tij sulet me kal në betejë. Papritur, historia thot se kali pengohet një pengesë të vogël. Oficeri u rrëzua në balt në këtë moment sulmi dhe ushtarët e tij mbetën të shtangur. Paniku sundoi në momentin më kritik të betejës dhe disfata erdhi në mënyrë të pashmangshme. Çfarë kishte ndodhur? Nga patkoi i kalit mungon dhe një gosht e vogël. Një asgjë në duket par që oficeri nuk e kishte vënë re para se të nisej. Me të vërtet, dashur dëgjues, sa beteja të tjera të rëndësishme humbën njerëz të tillë, jo sepse mungon dhe guximi dhe burrëria e tyre, por ndonjëherë dhe nga ndonjë gabim i vogël, fare i parëndësishëm në duket të par. Pra të shumta janë ngjarjet nga jeta e përditshme. Një shenjë e vogël rreziku dhe organizmi me një dhimbje të vogël që dikush nuk u kujdes për të shkuar te doktori se çfarë është kjo dhimbje, e la pas dore veten e tij, shëndetin e tij dhe kështu rezultati i papëlqyer ishte i rrëfeshëm. Duke vazhduar me shembuj të tjerë, mos ndoshta mikrobi dhe viruset nuk janë në gjendje të provokojnë tronditë serioze në shëndetin, madje na çojnë deri në vdekje, pavarësisht se ato, pra mikrobet apo virozat janë të vogla, të padukshme madje për syrin e njerëzit. E megjithatë, pa kujdesi ndaj tyre në anën e shëndetit, sjell natyrisht edhe shqetësime shëndetësore dhe ndoshta na rrezikohet dhe jeta. I padukshëm gjithashtu është edhe krimi i vogël, ose ajo që ne e quajmë mola, por kur hyn mola në mobilje ose në rroba të leshta, i bën ato të pavlefshme. E vogël gjithashtu është edhe shkrepsja, që një kalimtar i pakujdesshëm e hedh, por zjarri i saj ndez dhe shkatron një pyll të tërë. Kemi raste të tilla të dashur dëgjues që dëgjojmë, sidomos në periudhën e klimës së nxehtë, pra të verës, ku në zonat pyjore shpeshherë për shkak të një pakujdesie, një shkrepse siç thamë apo një cigare e pafikur akoma, arrin të djeg një pyll të tërë, madje edhe me hektar. Një repertor i tërë ngjarjesh me protagonist të voglat, por që kanë zjatje dhe pasojë të pakëndshme të pallogaritshme. Por nëse në jetën dhe në rrugën tonë toksore, këto shkaqe që po i quajmë të vogla, kanë shpesh pasoja të paparashikueshme dhe trondice. Në mënyrën më të fuqishme vepron kjo në sferën shpirtërore që është akoma dhe më ndjeshme. Dhe cilat janë këto të vogla që po nuk u vëzhguan dhe po nuk i përballuam, pasojat mund të na shmangin nga rruga jonë shpirtërore, e të na vënë në rrezik të madh edhe madje edhe shpëtimin tonë. Thuhen se janë disa defekte, dobësi të vogla të karakterit, mungesa të vogla, pakujdesi të vogla, siç tham, mund të jenë një, mund të jenë edhe më tepër, të ndryshme tek secili nga ne. Por më konkretisht po tregojmë disa. Do shta një dos zvaritje për të gjitha punët, duke i lënë pas dore. Do shta mund tjetë një këmgullje me inat në dëshirën ton, në pikpamjen ton. Do shta mund tjetë një shkujdesje për detyrën e çdo çasti, pra nuk tregojmë vigjilent dhe të kujdesshëm. Do shta mund tjetë një dëshirë për grindje, që kryon një atmosferë jo të knajshme rreth nesh. Do shta mund tjetë një dos dyshimi ose një farë xhelozie që shfaqet që nga mimika e fytyrës e shkon deri në skenat familjare, siç janë ato skenat të dhunës. Ndoshta mund të jetë një dembellëk që vështirëson bashkëpunimin e qetë. Ndoshta mund të jenë disa pasaktësi që krijojnë probleme besueshmërie, si dhe disa paqëndrueshmëri në premtime. Mund të jenë pretendime egoiste që rrëzojnë urat dhe largojnë zemrat. Mund të jenë dobësi që na bëjnë të zemrohemi, që të shajmë e njerë, të nxehemi, ma dhe të marim vendime në gjatë nxehtësie sipër. Fjala e Perëndis është e qartë. Nëse e shkel në një pikë, është fajtor në të gjitha pikat, si shtotë edhe Apostull Jakob në letrën e ti, kapitulli 2, vargu 10. Por nuk do ndalemi thjesht në këto konstatime. Do përpiqemi ta zhvillojmë paksat këtë temë. A është e mundur pra që njeriu të heqë gjithë të metat e tij? Dikush do thotë, po mirë,
Nuk ka njëri pa të meta, mos vallë duhet bëhemi të shenjtë. Mjafton të mos jenë të mëdha këto të meta, po çdo njëri ka diçka që nuk shkon në karakterin e tij, në sjelljen e tij. Mjafton thonë që njeriu të shmanget shkareve serioze. Por le të shohim një arsyetim nga baza e të gabuarit. Së pari, nëse janë të vogla, realisht do të duhet edhe një përpjekje e vogël për t'ia zgjesuar. Por nëse nuk jemi në gjendje të bëjmë edhe këtë përpjekje të vogël, atëherë do thotë se dobësia e dëshirës është e madhe. Dhe e vogël është dëshira që të jetojmë një jetë të pastër me Krishtin. Një vërtetim me të vërtetë shqetësues. Së dyti, të voglat janë vërtet të rrezikshme, sepse nuk i vëmë re dhe justifikojmë, themi, e më mirë se e vogël është, nuk prish punë, parëndësisht nga sendet e vështira duhet ruhemi, pa këto të voglat, mendojmë dhe justifikojmë pra kështu veten tonë. Por, mos vallë të voglat, edhe nëse mbarten të vogla, nuk janë shqetësuese, si thamë në fillim të emisionit, një plur i vogël në sy, ose një gjëmbi vogël në gisht, natyrisht që nuk do të na çonin në vdekje, por ndërkohë na shqetësojnë dhe ne bëjmë çmos nga ana tjetër që të çlirohemi nga shqetësimi i tyre. Apo mos vallë temperatura, sado e ulët 37 e gjysmë, nuk e dëmton shëndetin më tepër se një temperaturë e lartë, pikërisht sepse nuk e llogarisim, pra nuk e masim këtë temperaturë. Së treti, të voglat kryesisht janë të rrezikshme sepse prej tyre do të zhvillohen më të mëdha. Jo më kot përndorëm edhe shembuj të tillë në fillim të këtij emisioni. Të voglat janë ato që do të shkaktojnë dinakrisht erozionin në të gjithë ndërtesën dhe disfatën në jetën dhe të ardhmen tonë, toksore qoftë kjo dhe e përjetshme. Le të shtojmë edhe disa shembuj të tjerë. Për shembull, llomotitja ose llafazaneria do të mund të konsiderohej si një emet e vogël, si një dobësi, si një vesë. Dhe shkrimi i shenjtë na siguron tek fjalët e urta se fjalamani budalla do të rrëzohet. Gjua që nuk frenohet, shpejt do të rrëzohet në shpërdorime. Thashe theme, shpifje, gënjeshtra, tradhti sekretesh e të tjera e tjera. Të gjitha këto sigurisht nuk janë të vogla dhe të parëndësishme. Ose, nëse Juda, a do të kishe këtë fund tragjik, pra që vari veten, nëse do të kujdesej për vjedhjet e vogla nga arka e përbashkët e cila mbante çishte atje brenda? Merte pak nga pak, qindark për qindark nga kjo ark e përbashkët, pa leje, pra ishte një akt vjedhje. Kjo vjedhje, ky mëkat i vazhdueshëm, e çoi atë në një mëkat akoma edhe më të rënd, edhe më tragjik për vetë jetën e tij. Gjithashtu, natën tragjike të 29 maj të vitit 1453, flasim këtu për rënien e Konstantinopolis dhe gjithë perandorisë bizantine, ky fakt u provokua nga një derë që nuk ruheshe mirë. Qindra ushtar heroik me një burori të pashëmbullt dhe vetmohim luftoni dhe përballoni dallgët e osmanëve që me vrull suleshin në përmure. Rezistenca e Bizantit ishte guximtare dhe këmbgulse. Megjithatë, mjaftonte një derë vogël që të hynin armiqtë e parë dhe e keqja e madhe u bë. Kështjella legjendare në historinë mira vjeçare, ra. Pikërisht nga kjo derë që nuk ruheshe mirë. Dhe duke përmendur edhe këtë shembull të fundit, le të pyesim dhe veten tonë se sa dyer të vogla, sa deriçka të paruajtura, të harruara në kështjellën e shpirtit ton ka. Sa armiq rrethues të gatshëm për sulm. Në fakt, indiferentizmi për të voglat bën që të bien kështjellat e mëdha, bën që të shkojmë mbrapsht betejë këmbgulse kundër së keqes. Nëse vëzhgojmë ndonjëherë në ndonjë pllaj me borë, ndonjë ortek të bjerë, do të vëmë re se në fillim ai lëviz ngadalë. Dhe sa ko vazhdon rrugën dhe nuk gjen penges, e rrit shpejtësin duke marrë edhe barë tjetër me vete, dhe bëhet një mas e fuqishme, duke rënë me fuqi mbi çdo gjë që gjen në rrugën e tij me pasoja katastrofike. E njëta gjë ndodh edhe në tatpjetën morale.
rëshqitje ose rënje të vogla që ndoshta nuk i kuptuam që në fillim, nuk i shmangëm në çast, nuk e kuptuam rrezikun që fshihnin dhe më pas ato zhvilluan në rënje, madje edhe vdekjeprurse ndoshta. Të voglat janë të rrezikshme se mund të çregjistrojnë gjithashtu dhe të anullojnë të gjithë preferencat që ekzistojnë. Ja ta shpjegojmë këtë. Për shembull, ka njerëz të paisur me cilësi të ralla që nuk arrin të duken në jetë, të ngjiten si thua lart moralisht dhe kështu që të qëndrojnë si faktor të përgjegjshëm në mjedisin e tyre, sepse nuk mundën të kapërcejnë dobësirat të tyre të vogla, sepse lejuan të tërhiqen dhe të munden nga defektet të vogla. Dhe sërish duke marrë shembull, mos ndoshta një vrim e vogël në fund të anijes nuk mjafton që kjo anije të mbytet, pa çka se ajo mund të jetë ndërtuar sipas fjalës së fundit të shkencës dhe teknologjisë. Dhe konstatimi i fundit që mund të bëjmë është veçimi më të vogla dhe të padenja për vëmendje është i papranueshëm, kryesisht sepse ligji perëndis përbën një unitet unik. E njëta gjë ndodh edhe me organizmin ton, për shembull, për ta kuptuar këtë gjë. Kur është e sëmurë një pjesë, për shembull stomaku, me gjithë se pjesa tjetër e organizmit, koka, duart, këmbët e të tjerë janë të shëndetshëm, me që janë pjesë të pandara të trupit, i gjithë organizmi ndihet i sëmurë. I gjithë organizmi vuan dhe rrezikon, ndonse është i sëmurë thjesht vetëm një pjesë e tij. Po kështu ndodh edhe me organizmin shpirtëror. Prandaj ndarja në të mëdha dhe në të vogla nuk është në përputhje me ungjillin. Të gjitha të vërtetat e ungjillit janë të pathyeshme dhe përbën një unitet, që është rruga dhe mënyra e vetme e jetës. Ndalja, veçimi, përzjedhja, mesazhet e ungjillit nuk mund t'i zgjedh dhe t'i heq askush sipas gjykimit të tij, ashtu siç nuk mund të heqim një hallk nga zinxhiri i qafës kur kemi varur kryqin ton, pa prishur atë tërsin dhe parën kryqi. Kështu, nuk mundet askush të neglizhojë një porosi të vogël, pa thyer unitetin dhe të ndodhet jashtë shpëtimit më Krishtin. Apostulli Jakobi thot, nga njëti burim vinë të gjithë të vërtetat e ungjillit. Ai që na porosit, mos vrit, i njëti në përmjet apostullit të ti, na porosit edhe mos gjinjeni njëri tjetrin. Na porosit edhe ruaje veten të pastër. Të gjitha së bashku përbëjnë ligjin e tij, vullnetin e tij, pra të Zotit. Dhe si mund të bëjmë dallime në porosira të vogla dhe të mëdha? Dija e vërtetë e fjalës së Perëndis përjashton këto dallime dhe preferenca. Me këtë taktik nuk do të arrim kurrë në ato që na kërkon apostulli dhe që i u shkruan edhe Efesianëve në letrën që u dërgon atyre, në burr të mbaruar në mas të moshës së të plotësuarit të Krishtit. Dashur dëgjues, kjo është Radio Ngjallja që transmeton për ju në Tiranë në FM 88.5, në Elbasan FM 93.4, në Fier FM 98.7 dhe në Korçë FM 88.7. Ju mund na ndiqni gjithashtu edhe online adresën radiongjallja.org. Ky është emisioni bashkohorja dhe e përjeshmja. Në këtë emision jemi duke folur për mëkatet të vogla, por që ashtu si që pam dhe në pjesën e partë të këti emisioni, ta ashtu quajtura të vogla, sepse si shtam, ne nuk mund të bëjmë dallime në porosit të mëdha dhe të vogla të Perëndis, që pasaj të themi janë mëkate të vogla ose të mëdha, sepse të gjithë së bashku përbëjnë ligjin e Zotit, vullnetin e ti. Edhe sepse këto mësime vinë nga Zoti, cili është burim i të vërtetave të ungjillit.
Por në pjesën e dytë të emisionit tonë do të flasim pikërisht për mënyrën e përballimit të këtyre situatave që shpeshherë, pra të këtyre rënjeve të vogla që shpeshherë neve justifikojmë si të tilla dhe nuk i kushtojmë shumë rëndësi. Kur një pickimi i ndërgjegjes son na lajmëron për ndonjë devijim në jetën tonë shpirtërore, le të mos qëndrojmë indiferent. Dhe nëse të tjerët na tregojnë disa gabime, le të mos fillojmë justifikimet se ndërsa përpiqemi të fshejmë gabimet tona nga sytë e tjerëve, përfundojmë të fshejmë sytë tanë nga realiteti i vetë vetes sonë. Kjo do të thotë katastrofë morale pariparueshme. Nëse nuk duam të pranojmë dobësitë tona, si do duam t'i rregullojmë? Nëse nuk ndërgjegjësohemi për sëmundjen e rrezikshme, si do të kërkojmë me këmbgulje shërimin e saj? Pra, justifikimet, shmangjet, kur është fjala për dobësitë të karakterit ton, denoncojnë frikën ton, por duhet të gjejmë guximin se cili të dalloj thembrën e Akilit, të dalloj atë deriçkën e pambrojtur që tham pak më parë. Duhet pra një përballim në kohë. E keqja duhet të likuidohet dhe të goditet me këmbgulje. Reagimi duhet të jetë vendimtar dhe metodik. Në fillim betejë do të jetë më ashpër, mund të kërkohet të bëj edhe të kundër me atë që kërkon e meta jon, për shembull kemi tendencën të lëmotisim. Një periudhë heshtje do të na ndihmonte të mbikëqyrnim këtë dobësi ose ndoshta edhe pasion që e kemi. Është një kurështje që nuk është kusht për krimin e njohurive të dobishme ose në kërkim të së vërtetës, por thjesht në grumbullimin dhe transmetimin e lajmeve. Në këtë rast duhet të ndalojmë me një mënyrë të prerë çfarëdo lloj kërkimi për lajme të reja dhe kurështare për të tjerët, ç'bëjnë të tjerët, ku janë të tjerët, ç'a than të tjerët e tjerë e tjerë. Madje ka historira që njerëz të cilët e luftuan këtë dobësi të tyre, pra lavazënerin, lomotitjen, përgojimin, kur vinde sërish këtë tundim për ta përsëritur këtë gabim, ata kafshonin dhe gjuhën, pikërisht për të kujtuar që duhet të ndalonin të merreshin me fjalë. Një tjetër dobësi është ajo që kam një ndjeshmëri të madhe që sigurisht tregon zmadhim të unit ton. U dha rasti, për shembull, miku, ortaku, shoku, tha disa fjalë ngacmuesme me nënkuptime që ngritën një mjergull dhe zemërim brendar meje. Egoizmi i plagosur kërkon kënaqësi, por jo, nuk do të lejoj veten të kundërveproj me gjak nxehtësi. Do të përpiqem të kontrolloj nervat e mia, edhe nëse më mbytet drejta, edhe pra nëse kam të drejtë, nëse do të kapërsej ethet e ati qasti, fitova teren dhe fitoria përfundimtare do të vi shpejt. Gjithashtu, ndeshjet shpirtërore kurorzohen me sukses vetëm kur bëhen në nënvështrimin e Perëndisë dhe brenda hirit të mbretërisë. Vetëm brenda atmosferës së hirit të Perëndisë, ne do të fitojmë fuqinë shpirtërore, që duhet për një rezistencë fitimtare për çfarë do të mete të vogël ose të madhe të karakterit ton. Brenda një atmosfere të shëndetshme, i sëmuri i shëruar i merr më lehtë fuqitë dhe i shmanget rikthimit të sëmundjes. Kështu, brenda atmosferës së hirit hyjnor, ku frym fladi i shpirtit, dëshira fuqizohet dhe fuqia shpirtërore rivendoset. Dhe çdo fitore, sado e vogël që të duket, bëhet vaksin që nxit dëshirën tonë për të avancuar deri në fund. Për shembull, asnjë tregtar nuk i përbus fitimet e vogla, por nuk është indiferent edhe nga dëmet e vogla. Perëndia ka shtruar rrugën që të çon tek ai, me përpjekje të vogla, të përditshme që të kapërcen veten tonë të vogël. Edhe diçka që mendoj se vlen veçanërisht për prindrit dhe edukatorët. Nuk është as pak e pa rrezikshme të mënjanojmë defektet e vogla të fëmijës sonë. Ndoshta na kënaqin rezultatet e mira në mësimet e tyre, ose rezultatet në sport, në lojra që ata bëjnë me shokët, por defektet e vogla, ama, në karakterin e tyre nuk na shqetësojnë. Për shembull, mungesa e respektit, mosgatishmëria për shërbime të vogla, gjuha e jargonëve që mësuan të përdorin, këmbgulja kryeneçe në dëshirën e tyre, gënjeshtrat e vogla që i përdorin me lehtësi, xhelozitë që shqetësojnë marrëdhënie vllazërore dhe shumë e shumë të tjera që kanë lidhje me moralin e fëmijës sonë. Nuk mund të mbyllim sytë ndaj këtyre dobësive të fëmijëve tanë.
Për këto nuk i japim asnjë rëndësi pra dhe nuk tregojmë kujdes. Nëse interesohemi për përparimin e tyre të vërtet dhe lumturinë e tyre, pikërisht këtu duhet të përqendrojmë peshën e vëmendjes sonë, sa kemi kohë, sa ata janë të vegjël dhe mund të riparohen, ose pra të ndryshojnë. Siç është ajo shpreha e bukur që pema drejtohet lehtë, kur nuk ka hedhur akoma rrënjë të thella në tokë. Ekzistojnë vrapues që nuk kanë frikë as vendet e vështira, as mundimin e së përpjetës, nuk kanë frikë as gurët e mëdhenj në rrugën e tyre. Për më tepër pengohen kur ecin në rrugë me rërë të butë që hynë brënda në këpucët e tyre. Sa herë dhe ne, ndërsa ndërojmë majat e larta të shenjtërisë, sorollatemi në urtësinë e mizerjes shpirtërore, sepse ndonjë rërë e holl ose ndonjë guriçkë hyn brenda në këpucën tonë dhe na pengon në ngjitje. Ndërojmë fluturimet e larta pa realizuar më parë shkëputjen me tokën. Vetëm të zhbllokuar, të çliruar nga çdo gjë që na mban robër të dhëllt, do të kapërcejmë gjendjen tonë të natyrshme mëkatare, që të kalojmë në shpirtërore, në gjendjen e pastër në Krishtin. Dhe duke uruar këtë gjë të fundit të dashur dëgjues, le ta mbyllim këtu këtë emision të sotëm me një lutje të shkurtër. O Zot, ruaje në shpirtin ton të pashuar pasionin për mbizotrimin e mbretërisë tënde brenda dhe rreth nesh. E dim se për realizimin e tij duhet betejë vendosur dhe ashpër. Të tjerët qeshin, të tjerët sorollaten, dhe të tjerë përpiqen të pengojnë këtë përpjekje të vazhdueshme të ngjitjes shpirtërore. Prandaj dhurona, të lutemi, besimin, entuziazmin, përpjekjen që ta nxitojmë veten tonë dhe të kapërcejmë vogëlsitë tona, dobësitë tona, veset e vogla apo të mëdha, dhe të ecim në mënyrë të vendosur dhe pa u lëkundur deri në majat më të larta, deri tek ti o Zot, që je fitues i fituesve. Amin. Dëgjuat emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja.